Një ngjarje e rëndë, 12 vjeçaria përdhunohet nga baba i saj. Pas analizave mjeko-ligjore është konfirmuar se një 12 vjeçare në Kozani të Greqisë është përdhunuar nga baba i saj. Rasti u bë i njohur për mediat kur mësuesit vunëre ndryshime në sjelljen e adoleshentes. Pasi u bë e ditur se babai ka përdhunuar të bijën, autori tentoi të kryejë vetvrasje. Tashmë babai përdhunues ndodhet në spitalin e Florinës për trajtim mjekësor, ndërkohë që 12 vjeçaria është larguar nga mjedisi i saj familjar dhe është vendosur në një strukturë sociale nga autoritetet greke.